thon se aktori i teatrit jeton sa spektatori i tij që e ndjek në për vite. E pastaj fiket si qiriri. Thon se pelikula fikson jetën, dokumenton kohën e në një farmase gdhën për jetësin. Madje thon e çfarë nuk thon për dëshirën e çdo individi për të qenë i pavdekshëm. Por ndërkaq deshta mi u thonë se në pa qa bane i punë të keqe, unë e kam bane vetëm me vetëm prej pa adjes, gjinë i pa shkollë zë pihetus. Ndërko, duhet thënë se jeta është me të vërtet e shkurtër, ndërsa arti është i pavdekshëm. Artisti merituar Ndrek Shkjezi, ka vite që i mungon skenës dhe ekranit shqiptar. Ka vite larguar prej jetës, e teksa që mtoj në dosjen personale të aktorit të minjor në Drek Shkezi, në kujtes më rikthehej timbri i zërit të ti, e pikërisht tek dramat Cuce e Maleve, tek Lezja, tek Lulet e Shegës. E ndërsa instiktivisht kaloja me zduarve të mia ato pak fotografi që kanë mbetur prej roleve të ti, këtu në arkivin e teatrit kombëtar, portreti i kapterit tek prefekti, grimcmasat e fytyrës së tij që ndryshonin çdo çast e që vetëm shprehnin aq shumë ndjesi, më vinë në kujtes. E kam të pamundur të shtirohem prej kësaj fizionomie që më duket se rrezaton ende, ndërsa vitet shtresëzojnë pa ndërprer pluhurin e harresës. Ka kaluar kohë, e megjithatë, mrekullisht kujtesa ime riprodhon fraza nga filmat apo batutat plot krip nga pjesët teatrale që interpretoi apo ngjiti në skenë në për vite Ndrek Shkjezi. E këtë ndjesi, më duket se nuk e përjetoi vetëm unë, por edhe ju. I ka thuj kështu se të fashuna, për qatë, shurë, ku për qatë ome? A ti? Veni mëra që ke veni vetë. Shurë? Për dalaj. A në mas ma putë majna? Jo. Po ma i ndurë, pa qenë dhe majtë. Pa të fash për dy që në gjithë më dërë me zërë. Unë ishë më tamë, pa të zbojë. Shura. A je për zilë të mikësi punësh? Jo, vëllaj. Po atëherët pëse të prijashtuën nga shkolla? Këte kimi pa bon të nëndë në mërë, kimi fjeron në 20 mpionë, kimi për 50! Ja, mërë cilët që e këtë vërë, Laura jeton të dyje dhe këndon të kështo. Vishin rovat dhe prejtë. Ndrek Shkezi lindi në qytetin e Shkodrës në vitin 1922. Fëmiria e tij u rrëkullis fillimisht këtu në këtë rrugë e në këtë qytet plot tradita dhe kulturë të lashtë. E më pas, për disa vite të tjerë, buzdetit e Adriatik, e pikërisht në qytetin e Durrësit. Por Shkodra do ta magjepste gjithmonë me bukurinë, hijeshinë, madhështinë dhe magjinë e artit të saj. Shkodrës do t'i referohej deri në fund të jetës së tij. Ishte vetëm 14 vjeç atëherë kur shikoi për herë të parë një pjesë teatrale në të cilën interpretonin Gjon Karma, Pietër Gjoka, Luigj Mjeda dhe Loro Kovaçi. Impresionet e para tepër të fuqishme do t'i linin gjurmë për gjithë jetën e tij, e ndofta do t'ishin pikërisht këto impresione që do të skiconin përfundimisht koordinatat e jetës së tij artistike dhe sociale. I magjepsur nga arti, a i provon të këndoj apo orkestroj në për trupat e vogla amatore të asaj kohe. E madje, tenton edhe të interpretoj në dy skeqet të shkruara nga Koljakova, e pikërisht tek fotografi i hutuar dhe bari i Maris. Intuita e lindur e ndimon të skicoj të dehurin. E vite më pas, a i në për intervista do të kujton të pikërisht atë, rolin e partë të ti. Viti 1925 e gjen në Tiranë, pranë trupës së teatrit popullor.
Në fillim të muajit të maj, shteti vendosi që të krijoj teatrin profesionist të shtetit, se deri atëherë teatrët kanë qenë në baza kompanish, në baza shoqatash e tjera, dhe Nrekshkjezi është një nga guret e parë të ardhur nga Shkodra në themelet e teatrit kombëtar. Ai ka ardhur vetë i treti që në fillim, që në 45-ën, pastaj kanë filluar kanë ardhur edhe të tjerë nga Shkodra, sigurisht nga Tirana, po Nreka që nga krijimi i këtij teatri profesionist e derisa ka dalë në pension, edhe mas pensionit ka qenë një aktor shumë aktiv në trupin e teatrit popullor, sot teatri kombëtar. Ai ka pasur një dhunti nga natyra, si themi talentin, por edhe të dhana tjera që e plotësojnë talentin. Në fillimet e tij, ai interpreton role të rinjsh me tipare të shkata dhe karaktere teje dinamike, e hera herës plot dikotomi apo kundështi të brëndshme. Ai transmeton kështu gjendje dhe përjetime emocionale mjaft të fuqishme, një plotësi emocionesh. Edhe pse pa shkollarti, ai arrin të bjerë në sy, fal dhuntis, talentit dhe vëzhgimit të prerë të realitetit, karaktereve dhe natyrës njerëzore. E natyrisht që ai vazhgon edhe raportet mes individëve. Ai arrin të përcjellë fillimisht personazhe të besueshëm dhe konkret. Interpreton kështu Aleksin tek Gjido, Simonin tek pjesa deputeti, Stonikovin tek Martesa, tregtarin tek revizori, e më pas Luan tek Toka Jon, prefekti, fytyra e dytë, mbas dy vjetësh, epoka paragjyqit, një letër e humbur, shtat shaljanët, e të tjerë e të tjerë. Mbi 78 role në teatr marrin jetë dhe formë prej talentit, mjeshtrisë dhe individualitetit të tij krijues. Shumë shpejt ai spikat me veçantësinë, me përdorimin e detajeve tepër shprese që ngjisnin rolin dhe plastikën tejet efikase. Vetëm pak vite më pas, regjizori rus i filmit Skënderbeu i afron atij rolin e parë në kinematografi, e pikërisht atë të Jakobinit, krahas aktorëve tepër të njohur si Naim Frashëri, Mihal Popi e Besa Imami. Rolet bëhen sot të dy vllazën. Krijuese, fiton kështu tipare të reja. Ai priret me një natyrshmëri befasuese tek rolet e vogla në teatr, që në dukje tingëllojnë si anësore. Por ai mjeshtrisht arrin të gjejë thelbin e personazhit të tij dhe ta plotësoj atë me detaje që i qëmtonte nga jeta dhe realitetet e kohës. Nrekshkjezi, një artist i pajisur me një imagjinat, me një fantazi shumë të madhe, me intuit. Por ama, tipat e krijuar nga Nreka nuk kanë qenë kur prodhimi fantazisë të tia. Sigurisht fantazia lose rolin e saj në zbukurimin, në ngjyrat e ndryshme që jepte e tjera, por Nreka në krijimin e figurave artistike nisesh kryesisht nga bota psikologjike e personazhit. Dhe prandaj
tipat dhe karakteret e krijuara prej tij ishin shumë realist, shumë të besueshëm, shumë bindës. Ka mjaft shumë role në repertorin e tij. Dinte ti skaliste role shumë bukur. Domethënë krijonte karaktere të veçanta, qofshin këto të dramaturgjisë on kombëtare, për shembull siç ka lujt te Cuca Malevet, një karakter shumë interesant kur e marrin aty në hetusi edhe e pyesin për ato ngjarjet, apo te Shtat Shalnjanët, apo një në rolet më vonshëm është në Lulet e Shegës, ka luajt një rol shumë të mirë, Zenelin, bile kemi kënë dublant. Edhe pastaj kjo pjesë u ba film, u filmu dhe a filmu në Zogaj në liqen Shkodrës atje. Syrit të mpret të vëzhguesit të artit dramaturgjik nuk i shpëtonte natyrshmëria e lojës së tij. Vërtetësia dhe një lloj qesëndisje e hollë që buronte nga kontrasti i portretit me ndjesinë që përcilte. Kështu tek fytyra e dytë, ai interpreton Koçon, të dehurin, një personazh sa tragjik, aq edhe komik, që përmes plastikës shpresës të ndrekshkezit, ngjyresës së zërit, gestikulacionit dhe detajeve, mbetet në galerinë e roleve të papërsëritshëm. Kë pjesa e Dritura Gollit, fytyra e dytë, Koço, më duket e quani. Dhe ka patur prap një rol të dehuri shumë vjet më vonë tek Letra e humbur. Pra ishin në të njëjtën rrethant të dy rolet, po dy rolet me një botë psikologjike krejtësisht të ndryshme. Rrethana e barabart. Koçoja ishte një tip servil që zbatonte me përpikmëri urdhrat e prorit të tij, dhe që kur pinte një çfarë kish barku i nxirrte bardhaku, kur pinte një gotë. Kurse roli tek Karaxhale, Letra e humbur, ishte një njeri thjesht i popullit, i cili pinte vetëm nga halli sepse shoqëria dhe sistemi nuk i kishin siguruar mirëqenien apo nuk i kishin hapur rrugë jetës së tij. Pra, të dy rolet kishin një botë psikologjike krejtësisht të ndryshme, por ama hynin të dy në skenë të dehur, të dy tap. Dhe Ndreka e pati shumë si shqetësim rolin e dytë, sepse kishte frikë, mos kishte reminiscenca nga roli i parë, edhe punonte shumë. Megjithatë, kur dolën këta dy role, domethënë kur u bë dhe roli i dytë, ne të gjithë konstatuam që ishte diametralisht i kundërt. Dhe kjo ndodhte sepse ai evidentonte shumë mirë botën e brendshme të personazhit. Dhe me të vërtetë ky shembull vlen për të gjithë rolet e Ndrekës, sepse tek të gjithë do shikosh tipare dhe karakteristika të ndryshme. Edhe pse në dukje role episodik, ata mbartin një specifik të veçantë në peshën dramaturgjike të veprës. Janë mjaft të spikatur e plot individualitet. Rolet që ai luan tek Cuca e Maleve, Përmbysja e Madhe, Karavidhet, Orët e Kremlinit, Prefekti, Bashkë me Agimin, Lezja, e më pas tek Halili dhe Hajria, I Çuditshmi, Borgjezi Fisnik apo edhe në Kopshtin e Jargavanve. Ai interpreton suksesshëm si në pjesët shqiptare, ashtu edhe në dramaturgjin klasike dhe atë bashkohore. Për të nuk ka ndarje rolesh në të mdhenjë apo të vegjël, ka vetëm roli të realizuar ose jo. Një rol krejt, larg të roleve që kish luajt, ishte skeptiku në Orët e Kremlinit, një njeri që nillë të zi ose shiftet zezen, që do të ngjaj diçka e keqe kur vinë e marrin Zabelinin për ta çu atje ku e kishtë tirë Lenini, që ma vone bajnë si inxinjer të elektrifikimit, po këtë thote maroj këj iku. Do me thanë, nuk i qonë të rolet, e tja ti, po qonë të vetën të kë roli, pra naj rolet i delshin shumë të nërëshme. Se në artë ka dhe diçka që një aktor, nuk po themi vetën në Shqipëri, po edhe në botë, një aktor lot vetën në ato role njën tjetërin, edhe ka sukses e njët, po ka aktor tjerë të mëdhaj, shumë të mëdhaj, që kur i shef, nuk po themi tonet, por si që kemi edhe në Reken, por edhe nga filmat e nga këto, tjetër rol këtu, tjetër aty, tjetër, i tillë ishte në Reshjezi, ishte edhe punëtor i madhë. Me lojën e ti plot mjeshtri, me detajet interesante që qëmtonte për çdo rol,
Me intuitën e hollë dhe një herazi me një spontanitet të dukshëm, ai tërheq vëmendjen e gjithë regjisorëve shqiptar, duke tërhequr shpesh drejt vetes gjithë peshën specifike të një vepre dramaturgjike. Kështu, përveç se plotëson dhe jep jetë apo ngjyres personazhit kryesor, ai shpesh rivalizon me të. Kështu ndodhi tek prefekti, ku Ndreka në rolin e kapter Veliut, jo vetëm e plotëson dhe evidenton karakterin e prefektit, por edhe e rivalizon atë. Për Ndrek Shkezin, prefekti ishte i papërsëritshëm. Prefekt, ha më çaka ka parë një grup. Çfarë bëre? Eh? Ka një grup. Çka ka? Jo, ka pa punë me zëri prefekt, sa. Mirë, mirë, pa. Se nuk e pyet atë na, pyeto, pyeto unë atë zëti prefekt, po tha, do të fjalosem personalisht me zëti prefektin. Ai kështu ore. Hapse se më sosh një burë në më vesh si gru. Ja, ja, është gru, është gru, bide është gru e një doktori dhe emrin e kishte Katarina, Katarina! Ha, të tjetë gruja ti doktorit që është kapë në demonstratët, hike fude mërena. Gjënës, dojë qafën, gjënës. Ka pasu një rol, për themë, në të bërgjesi fisnik, që lënde me Prokop Mimë më mbash, për themë, në të. E kujtonte gjithmonë si pjesë bërgjesi fisnik, kemi pas bokshu, kemi pas bokshu, për themë, në të. Gjitha gjërat ishin kujtesë nga bërgjesi fisnik. Por se që e kujtonte dhe kishte qejf ta shikonte herë pas here në filma që transmetoheshin nga televizioni, ishte prefekti Qazimulledit, ku luan rolin e kapterrit. Interesante ishte sepse e shifte vetë kënaqësh vet. Shikite grimasën që kishte të interpretimit të fragmentit të filmit, i ribënde prapë, domethënë gjatkohës futesh në sinkron me figurën, me atë tekst që kishte të asaj kohe. Futesh, i kujtonte po themon. Kishte qejf. Saqë në një herë po them aty thoshin, "Ha më babë, s'e mërzite." Jo, s'është e bukur, është e bukur. Lehta shoh, lehta është e bukur. Do thon asnjëherë dhe nuk i televizion nuk luant asnjëherë kur ishte prefekti, ka fillimin deri në fund fare do shikosh për të 5 herë, për 10 herë, si të vinte rralla, të transmetoheshin herë pas here dhe gjithmonë do shikosh deri në fund fare. Teksa vëzhgon karakterit e krijuar prej ti apo personazhet. Kupton lojën e tij. Befasohesh me modestinë dhe thjeshtësinë e interpretimit. E ndërkaq, brenda kësaj loje shihet një dikotomi e thellë, një kundërshti e cila shfaqet dhe zhduket brenda rolit. E pikërisht kjo dikotomi shfaqet me fuqi ke cuca e maleve, ku plastika dhe gjithçka tjetër janë në funksion të karakterit të krijuar prej tij. Kur u kthy Olkonja, u tërbu. Kolli si nga mali kur larg, pa bishën me klyshin e fundit në dhamë. I shpëtu në lëtë, uli kryt dhe ty shiku u gjitë e vetë, aja foli kështu. Gjitë e mi kanë mushtarë, veç dhe ty o bishë, kryt tanë kemi hangër. Pra dhe bukur, e? E qëllu me mirë. Pa, pa u me dhu në hollë, nuk mund është me marrë vesh dhe që. E bukur e bukur e pjetër, po nësë po marrë vesh, ka dhe më thanë me tese. Ti, pas pelqej, ka fsho gjuhën një gjuhën një tjetër matë bukur. Matë bukur, ha? Kërkoll. A mirë fjallë, burë është e sa me ngrash. Ka fsho gjuhën pjetër zeka e mësë bën shaka. Në kemaras, pjuhull. Grunë të eme unë s'ja falë sa të botër, e s'me bukë të reqë. Nuk fi. Largo u fizë, ndryshet të dalakit bashkë. Vetëm e përbuat shpotin tane për të me motër. Me morë rëshpis të në më parë. E me ma të e për nuk kam shtjo thamë zotin hetus. Gjithë shka? Veç kam harru me ju thanë di shka. Qfar? Deshta me ju thanë se në pa qa banë i punë keqe, unë e kam banë vetëm e vetëm prej pa adjes, gjini pa shkollë zotin hetus. Mjefton të vëzhgosh vetëm këtu, ke pjetër zeka të këcuca e maleve, për të kuptuar thellësinë dhe mrekullinë e lojës së tij interpretative, për të kuptuar se sa shumë punon të ai me rolin, sa i ngjishte atë, dhe sa shumë arrinte ta realizonte në karakterin e tij. Ndaj duhet theksuar vazhdimisht që Ndrek Shkezi nuk ishte thjesht në rolit episodike si një figurë plotësuese në konceptin e regjisorit dhe në platformën dramaturgjike të veprës së tij, por një element i pazëvendësueshëm estetik, një element që i përkiste tërësisë interpretative e një herazi edhe dramaturgjike. Ai jo vetëm e plotëson figurën kryesore, por i jep kuptim kësaj figure. E po të rëmonim edhe më thellë në kujtesën tonë skenike, ne mund të sillnim pa fund
role dhe batutat e tij që kanë mbetur të paharruara. Artist që i duhet shtatit, do të kishte mangësi teatri, pa ndrekën. Po, për fat të keq, vlerat e njeriut çmohen mbas vdekjes. Me gjitha të unë jam i bindur që ndreka është fytyra e teatrit, fytyra e njeriut ka sy, ka hund, ka vesh, ka ball, ka vetula, ka gjuhë, ka mjekër. Ndreka është një nga këto. Kinematografia skicoi përjetësisht në celuloidin e saj lojën interpretative të tij në mbi 28 filma artistik. E kështu, pas Jakobinit tek filmi Skënderbeu, ai do të interpretonte tek Debatiku, Plag të vjetra, Kur hidheshin themelet, në filmin Në pyjet me bor ka jet, Radiostacioni, Në prag të liris, Besa e kuqe, Shoku Yntili, Apasionata, Fundi një gjakmarrje, Ne vinim nga lufta, Fejesa e blertës, Vendimi e të tjerë. E pothuajse ashtu si në skenën e teatrit, ai kërkon që edhe në sheshin e xhirimit të luaj rolet e vegjël, ato episodikët që i ngjisnin mbas lëkurës së tij. Por ai dinte ta ngjiste një rol, dinte ta formonte karakterin që kërkohej për regjisorëve të tij. Dhe ja se ç'thon ata. Nuk ka qenë aktor i roleve kryesore, e pranonte edhe vetë. Bile edhe në filmat e mi, kur i ofroja në i rol, sidomos të Fejesa e Blertës, që e rol kryesor, e para erdi i shqetsuar, a e bëju në këta? Nuk ishte për shumën që, si në qdo aktor, pos më dhe rol kryesor nuk vi. Kjo ishte ajo karakteristike, për shumën, si që e themi shpesher, është brillant për shumën të kë prefekti. Nuk ka shumë tekst, fletme me portretin, fletë në të gjesë me atë duket gestikulacionin, po sa i trash në atë, si që theme në popullorës, aqë edhe simpatik. Unë kam pas fatin me qenë edhe asistent në shumë filma ku e merrnin ndrekën si aktor, duke filluar që tek edhe me Ricard Lardjen Në pyjet me bor ka jet. Merë në mënd tani, flasim si ishte koha atëhere të shkoje, kur mund merje fare mirë një rokë në teatr, dhe këtheheshe në mjesë, si që thoshte me humor vetë, zhdesha unë që e rëta këtu. Shkoja në teatr, pia një kafe, këtheheshe prapë, edhe rria gjithë ditën me Marien. Merje rogën, atje në bizë, thoshte, roga po rogë, temperatura -25 gradë, 2 muajt izoluar atje, këto i bënim mas asaj, kurse ashtu ishte korekt, gjithë kohës në mes të borës, në mes të ftohtit, nuk të viste fare, nuk thoshe njerë që u lodha, ma më thoshe, përshim, po shdojmë këtu, ishte shumë këtu, pia qaj të atër, pia i kafe, këthe eshe pra më shpi. Pasioni, ishte pasioni me gjithë shka. Ha, gjatë e mi. Po blertëm, pëse se ke marrë me vete? I thashtë të vinde, po kishtë turpë. Ere, kryetare, nuk e djarëshime nga qurë. A, gjëthemi, mos na ishaj blertëm. Një blertë kemi. Një kemi, o kryetare, një kemi. Po, edhe ju ujtë në zjarë për te, nuk e kemi vend. A tjelë stala, ma keni len. O këput vajza gjorë, bam në punë, bam në sport. Ju heq, pa veshën shurë dhe rekini. Si bëti vend për qenë kësaj vajze. Po vinë kej, gjëthemi, por blerta së shankuar as njerë. Pasta njerëzit lusin që të punojnë të ekstallat. Vërtet lusin, po ju vetë thatë, një blertë kemi. Unë erda se kam digju se është hapur një vend atje në laborator. Pas ja patët premtuar kujt? Jo, gjatemi, s'ja kemi premtuar njëriut. Në pak fjalë mund të them që Ndrek Shkezi përbën për mua një autoritet të profesionalizmit të aktorit përsa i takon sidomos roleve të dyta. Rolet e dyta shpesherë, dhe thënë, në nashkalohen në kinema dhe në teatr. Unë në asë një moment, dhe më thënë, Ndrek Shkezin nuk mund të kalohet si të tilë, sepse gjurma që a i kalohen në këto figura ka qenë shumë e madhe, shumë e dëshirushme për të gjithë. Mbaj mëndë që filmin e dytë timin kam pasur me heroin të vigut, Besa e Kuqe, me regjizor Piro Milkani, dhe njëndër pjestarë të stafit të aktorve ka qenë dhe Ndrek Shkezi.
ka qenë viti 82, 1982, e kujtoj me knajsi sepse unë kam qenë fillestar në artin tim, dhe Ndreka ishte nga ta persona që ishte në grupin e filmit, sepse që për të qenë realistë, jeta në grupin e filmit bëhej, ishte një komunitet shumë i dashur, ishte një komunitet dashamirës me njëri tjetërin, por Ndreka veçoi nga të tjerët. Veçoi sepse vetë përbërja e tij emocionale ishte e tillë dhe gjithmonë krijonte një atmosferë jo për mua si Petrit, por krijonte për gjithë një atmosferë që të çlironte, që t'i jepte mundësi, domethënë që vërtet të komunikojë lirshëm. Un kam pasur nevojë për të qenë realist për këtë gjë, sepse ishte filmi i dytë, kisha bërë me regjisorin Kristaq Dhamo Qortimet e Vjeshtës, ky ishte filmi i dytë me Piro Milkanin. Dhe kam pasur disa momente xhirimi me Ndrekën, sidomos te pjesa e dytë e filmit tek Prita, kur ky është një kalimtar i rastit, në thojza, sepse tel që ky nuk është i rastit, sepse ky vjen për të na provokuar ne aty. Por thjeshtësia e tij, mënyra e komunikimit të tij, jepte tepër rëndësi detajeve të kostumit të tij, përpiqej domethënë që të hynte brenda figurës në tërësinë e vet, duke përdorur edhe detaje që vërtet gjatë xhirimit i përdorte, nuk i përdorte në një provë që mund të bënim, por në xhirim dhe të në një lloj mënyre konkretësia fitoi, domethënë fitoi me një lirshmëri shumë të madhe. Aq më tepër që edhe ne ndjenim veten mirë, sepse ndryshe mund ta ndjesh me një aktor i cili vërtet mund të ketë edhe një kontraksion brenda vetes. Aq më tepër tip që po mund të jesh i kontraktuar, kurse ky të jepte komplet anën tjetër, ky të shironte. Ndreka ishte tepër komunikues, tepër. Dhe po të vëshre, rolet që ka Ndreka është i thjesht në dukje. Por ato fjalë që i thot, ato veprime që ka bërë, kanë ngelur domethënë në mendjen e shikuesve më shumë me gjithë këto vite. Ty një tjetër. Çfarë dëshironi? Kam marrë për punën e djalit, zotë direktor. Ma keni përjashtuar patë drejt nga shkolla. Kështu thonë gjithë prindrit. Asnjë s'pranon se biri është fajtor. Atëherë, kush e hodhi këtë në klasë? Unë? Pikërisht, për te kam marrë. Ju tregoj se kush i holli traktet. Kush i holli? Agron, tregoj zotërive se kush i holli traktet në klasë. Kenci, reagimi. Parullën të cilën do të përdornin më atëherë kur do t'ishtë pregatitur gjithçka për ardhjën e Kamberit, kolonel Gjon ja dha vetëm Ndrekës. Ju ishit kryetari i grupit, apo jo? Po. Dhe një gjë me kaq rëndësi nuk e di kryetari i grupit? Kini drejt mos me besoni, por unë nuk e di. Kolonel Gjon ki shumë besim tek Ndreka. Shpejti të delni në gjyqë, zoti Mali. Se që do të vendosin në gjyqi, unë nuk e di. Por për një gjatë jeni sigurt. Në qofë se krimeve të ujat ma përfashme, do t'i shtori një krim tri, drejtësia do t'jete pamëshirshme. Unë jo a kam të rëgut i gjitha. Narën. Qërë të thot kjo? Nuk po e kuptoj. Këta sigurisht i shka kërgojnë. I karanerë. Këtë nuk thot për qiraka se duhet në ruar vendi. Prit. Mos ngut. Qfarë të mos ngutimi? Sa të një gropa të nesër, një ma poshtë pas nesër fila të ku duhet. Mjera ka Beqira kur thot se Sula të ketë rrugë partizanve për pasër vritej. E po t'ish ashtu pse hapin gropën aty dhe jo atje ku duhet? Sigurisht që Sula nuk ka ditur vendin. Edha i nga jati ka digjuar. Grua duhet veprua shpejt se ndryshe na i ku zogun nga dora. E veçanta njëherët gjithave ishte shqetësimi artistik i aktorit në kohën që mori Zenelin. Tashti ishte në kohën e një pjekurie shumë më të madhe, kuptohet, po dhe një rol me të vërtet mjaft i vështirë, një rol që kërkonte një angazhim shumë të madh, dhe kam patur shumë role me të, po mund të them që ashtu si e kam parë te Zenelin që punonte, nuk e kam parë në një rol tjetër. Vetëm kaq të mendoni, neve fillimisht e patëm në teatr këtë pjesën, pastaj e mori filmi, vetëm këtë të mendoni që Ndreka me aq humor, Ndreka aq i këndshëm, gjithkundë, këtu si kur humori ti u zbe, sepse mendja tia punonte vazhdimisht e punonte vetëm te roli.
vinte në mëngjes në teatr dhe për njëherë do silte diçka, do të hapte diskutim mbi diçka që ai kishte menduar dhe reflektuar gjatë natës. Dhe përpiqesh që të bashkoheshin bashkë, të venin në prova, ta provonin, ta eksperimentonin dhe provat këtilla dhe eksperimentimet këtilla janë bërë shumë në këtë rol. Janë mbledhur shumë dokumentacionin për muzeën, për fotografi të ndryshme që kishin njerëzit që pasqyronin këtë kohë, domethënë, dhe ndreka, ndërsa ne secili për shembull përpiqeshim të dhëm drejtën të gjenin fotografi për rolin, ndreka vente dhe gjente dhe fotografi për partnerët, dhe vinte i binte dhe ishte shumë ndihmonte partnerin. Binte ato fotografi dhe thosh, pa shikoje këtë kostum, nuk të duket më i përshtatshëm, pa shikoje këtë plastik të rolit, nuk të duket më interesante, kërkonte shumë dhe punonte shumë. Unë mund të them këtë që si partner të ndihmonte, unë e doja si partner Drekshkezin dhe nuk harroj shumë momente nga qirimet e filmave, e filmit, por kryesorja ishte një moment kur ky hynte në sken, pas të kishte vërar Halil Nurren. Dhe në sken do të shë Beqiraga dhe Budja. Dhe hynte ndreka, të binte lajmin që e vrau. Dhe hynte me vrullë, me ato duart ndoshta akoma të lyera me gjakun e tia, dhe plastika me cilën hynte, ishte plastika e thyer nga pesha e krimit. Dhe ekspresion, në portretin e tia, lexohesh fitoria që e kreu këtë mision, lexohesh frika, lexohesh, do me thënë, hutimi, lexohesh pasiguria, një kompleks ndjenja është që me siguri ndjen dhe ai që vëret për herë të parë, sepse nuk e di se çfarë do të ndodhi më pas me gjendjen e tia psikologjike e shpirtërore. Dhe ishte aq i besueshëm, vërtet ishte aq bindës, sa unë mund të them që na ndihmoi në zhvillimin e situatave të mëvonshme që vinin. Dale, dale. Aty është vendi ku është vrarë Gjemal Mani. Mos duan të venë në një gurë për ta patur si kujtim. Ata duhet të ndishka. Drek Shkezi interpreton gjithçka që i jepet. Galeria e personazheve që ai krijoi është tejet e pasur. Interpreton në krah të mjeshtrave më të mëdhenj të skenës shqiptare dhe ndihet po aq mjeshtër në rolet e tij të vegjël. Pasioni për artin e bën që të mos e braktis kurrë atë. Dhe pse në 78-ën e nxjerri në pension, ai sërish kërkon role të rinj dhe nuk përton t'ia filloj sërish nga fillimi. Me erdi rasti, të Mondi dhe Diana, djali Elastik, tre veta ka përcen Malin, që i kam pas, kam qenë të regjizor, me erdi rasti të Fejesa Blertës. Ishte një kinokomedi muzikore që uaj. E nisi i ndjeri Ismail Gjabjaku, që nuk është më. U smu nga zëmra dhe me nduan e ta bëja unë. Edhe ndërmjet aktorve, kresorë që me ndoha ishte, atë duhet të këndonin, bide, Kadri Roshi këndon, po janë me zërat të tjerë, Marnena Kondi, me zërën e Liliana Kondakqiut, këti që londë duhet këndon dhe me zërin e Avni Mullës. Edhe të gjithë patën ato, edhe Kadri u vetë, po mirë, më si të ta këndoj, bile mbaj mëndë kur kam baruar, arjen që kishte, u edhe përpjet gjithë qefë, si kur kështë bërë gorë, kur marrë, gjithë qefë. Kurse kjo më tha mua, ta këndoj unë, si ndrej, ku e kapti dita këndosh me superpozim. Po kam qenë korist, unë tha. E përvu, në fakt, me një magnetofon të shëmtuar, se a që ishte me shërit e të punonim në dark, erë kishte drita në divjak, erë kishte drita. Nërë ka më mirë të alejmë këshu, një monolog të jashtë, në tjetë një monolog këshu, me fjallë, ta interpretosh pa kënduar, vetëm të jeshtë në gjëndje. Por po që bërë shumë mirë. Në nuk e di që nivel ka filmit, ja nuk e gjykoj unë, po di që ka qenë një grup aktorësh shumë i mirë.
Mendoj se si e kam punën. Te di që djali tash im lirohet në Austria. Ah. E një zanate kam mësuar ai kshu teknikë radiosh edhe televizorësh. Po i rregulloj një vend andej nga qyteti me CB po shkojë edhe unë bashkë me te. Andej nga qyteti ja kam marr anën. Po kësaj këtu nga fshati s'po ja gjej dot. Peske paske. Jo, kshu sa mbledh kot moja se një ditë do t'i mbushet mendja asaj. Se çdo njeri te mi vllai e ka nga një anë, e zorin sa dia gjeshin që ka ta në saj, po. Po ty, ç't paska sjell sot ti? Unë? Më ka thirrur vetë. Jo, tha se mos kishe në një halë gjatë, mëse këshu s'para i vjenë zeri kësaj kryetare sonë. Jo, marja, se nuk është ta që këshu. Ku, këshu, nga kashta të vëtje? Nga kashta jo, nga kashta hu është... Falemderit. Lefta në qore keni lënë mbledhjen e rinis? Sot në orën 5. Do të vi pa tjetër. Si jeni gjatëmi? Falemderit mirë. Ju mirë? Oh, anë suka. Këdroni, hyrë një brënda. Hyrë e thëmi, blaj, hyrë, me që të kathiru vetë. Ja, ja, rralë është rralë, urdhër. Sa i mirë e i bekuar, sa i si e fëshmi. Ko? Me le? Unë e kam pasur po ashtu dhe të një film që për vete e kam pasur ndër kryesorët, si që ishte me Richard Larin, që ka qenë filmi Kur hapen dyrët e jetës. Unë kam rolin e një mjeku. Dhe Ndrega është një fshatar aty që vjen për ta provokuar këtë mjeku. Unë jam në dhomë vetëm dhe këy vjen traget në derë, po jap në dy fjalë vetëm atë të filmit. I kanë thënë që ka një çunak, sa ka mbaruar shkollën, siç përdoret shpesh për të rinjt, dhe që ai përpara, domethënë, ishte një ai me atë përpara, me mjekun që kishte përpara, ai kishte një infermier, në fakt ky kishte hequr picir, sepse kishte një dhimbje këmbe, kishte pasur një dhimbje këmbe. Dhe vjen aty dhe thot duke u lëritur, le që kur e kemi xhiruar të simulonte, kur e kemi xhiruar të them të drejtën mezi jam përqendruar pasi vërtet ishte jashtëzakonshëm në mënyrën e se si vinte, se si duhet ta besojë realisht se vërtet ky njeri ishte po domethën po ti jesh brenda vallës dhe ta dish që ky vërtet nuk ka dhimbje, thua me vetë ç'bën më ky domethën dhe të bën për vete me këto gjëra të bën për vete. Hynte brenda dhe thotë që më dhom këmbë, nëse ky mjeku mbas një e shikon e gjykoni që ka një moment domethën ka një detaj në film po ta vësh re që ka një moment e vizitat e para të ti, ngel keq, s'po e gjën se çfarë ka. Mos fundi i bie në të thotë, më duket se po më mashtroni, thotë se ty të ka dhëmbur kjo, të ka dhëmbur kjo këmba para disa vitesh, por tashmë nuk të dhëm. Dhe ti kujton atë dhe më duket se më po më provokon, si të thuash, dhe do më lësh keq nëse unë vërtet do gaboj pastaj. Dhe ka një moment shpërthimi ndrega këtu ku thotë që ti që nge doktor, thot, se aji e kishte mbytur një ilaqe, aji sa eri shkonte ky, aji jepte ilaqe dhe gjithë pensionit shkretit i shkonte vetëm me ilaqet e tia. Mirë po, vërtet edhe regjizorët kanë qenë konsekuent me Ndrekën një gjë. Figurat që ka interpretuar Ndreka kanë qenë pram ti, por edhe ndonjë që ka qenë larg ti, në mënyrën se si e trajtonte Ndreka, ajo vinte pa tjetër pram ti. Pikrish, unë këtë do të veqoja në tërsine e figurës e ti, si një aktor i përkryer do thosha, i këtyre roleve të vogla, do të vlerësoja anën konkrete të tij, anën e thjeshtësisë me cilën ai komunikonte, me cilën ai ngjiste me personazhet që kishte përballë. Dhe ai edhe në jetë kështu ka qenë, në mënyrën se si të komunikonte Ndrega i tillë ka qenë, domethënë. Unë them Ndrega tash, po sinqerisht po them që kur e takoja diku i hidhesha në qafë sepse më kishte krijuar këtë afrimitet, më kishte dhënë këtë mundësi, jo vetëm mua, ndoshta edhe shumë të tjerëve. Por ana popullore e ti, babaxhan lëku i ti, unë rria shumë pak me të, sepse unë në ato filma kam ndënjur me të, por mbresat që i lam si shduket njëri tjetrit, përshtypja që a i më bëri më shumë mua, sepse unë isha një jëri që ndoshtë edhe nuk lija në një gjurëm kushet i se qfarë të Ndreka, por a i kalën shumë të kumë. Dhe unë vërtet e kujtoj me kënajsi. Ku të dhëmë? Qe, një këto. Kaj, është i kamerës, doktor? Si me të thejë, me thejë! Oh.
Ti nuk do dhëm. Vërtet e ke pas tyve, shumë ko për para. 20-25 vjet. Pa ma sot nuk do dhëm. Kur të prishet modi, ndoshta. Pa, shanjot, rezit gjithet, ta më njështu si fati. Po, unë deshta me ba lojna. Kur e kam ba prels, 500 lek bada më kalan. Po, unë nuk i mora. Po, ti qenke kokra doktore, të mori bje t'i kjo shme jetë për vete, për ne, e printe tu. Lumë kusht ta mori bje. Miru pafshin, pa në mes shumë. Me natyrën e tij babaxhane, plot humor në skenë dhe në jetë, Ndrek Shkezi do të mbetet për herë në kujtesën e të gjithë kolegëve, të miqve dhe të afërmve të tij. Dhe ja si çfarë kujtoni biri i tij, Pali. Në jetën e përditshme ishte kjo, po themi që ajen më sere i nganohesh me ritmin e problemeve që kishte shtëpia, po themi ty dhe futesh në natyrën e vet, futesh për të interpretuar, jo të interpretuar, po për të shprehur atë që kishte të vetën brendshme, po themi ty, duke bërtitur, duke pasur grimasa, duke pasur gjëra të tilla, saqë i më njëri i thoshte, mjaft, mjaft, mos bërtit ashtu, se kush dëgjon këto me vërtet. Do thënë ishte natyra e tillë, po themi që ai gjithmonë e shprehte atë që ishte pjesa e vet si aktor në jetën e përditshme. Kishte gjithë tjetë pasaj që ishte interesante të Ndreka. Ndreka, nga që ishte gjithmonë i komunikushëm, shumë komunikushëm me njerëzit, dhe nuk shifte larkë, se më ndë kishte ishte mjo për të parë larkë, i shikonte njerëzit me busë qeshe, kështu dhe, ndihte me shikim, kështu si me grimas. Kushtë i shikonte që ishte personi që shikosh, e njifte si ftyrë, si ishte personazh njërë nga kinematografi ose nga teatri, për themon të. Edhe gjithmonë komunikonte me të parën fare, që kemi si e, mirë si jeni ju, si nga shpia, si galon, duke që ku kishtë një afrë bjetet për atë, ishte problemi më i kolajshën për zënë më abet me atë njëri. Zinë dhe më abet, shumë komunikushëm. Ne kemi pas shmi përbalë me fakultetin ekonomik për para, në base u bo juridik, gjithë studente njëfshin, Gjergjin Ndreka njëri, Gjergjin Ndreka tjetëri, për themon, kjurë, gjithmonë Gjergjin Ndreka. Në ko për në raportet tuaja? Po, në raportet e mia, po themon të kam punuar për para, punova si regjisor në radio dhe më binte shumë herë shpesh ta merresha në rolet që bëhesha në interpretim në krahas kolegëve të ti, krahas Luan Qerimit, Avni Resulit, Lazer Vlashit, Lazer Filipit, e shumë e shumë, Marka Kalamatës, Drita Pelingut, gjithë një plejate e aktorëve, shokëve të Timeti, që unë merresha aktivizohesha në emisione dramatizuara në radio. Ato pjesë që kanë qenë pjesë të bukura, që kanë qenë ndash nga prallat, ndash nga dramatizimet të romaneve, gjëra të tilla, dhe merresha edhe më së mi po, në njërë, a i harronte se ishte në radio. Ishte në radio dhe i personazh. Në kujtë shkëndërën dhe prapë që të djarë dhe u lërin të turë shmu, po themë, dhe unë kisha kontra reagimin dhe shokët filloshin qeshën, po themë, për të moment se humë të kjo, këllë e mardhëni, po themë, dhe njërë, po themë, nga sarohesh për gabime, për lapsusin e gjera tjilat interpretimit. Se nga që nuk shikon të, po themë, të dhe një fëste frazër e interpreton dhe si masimit vete, nuk e respekton të tekstin. Kryon të situatë të tila se që edhe shokët vetë, po thëmë që shokët e ti qeshti me të madhe, për batutën, për gjëra tila që të gjithë. Dhe ku ke njëri me humor, apo jo? Shumë me humor. Me atë, çdo gjë, pjesa me madhe jetës, ishte vetëm humori. Edhe e çuditshme është, se humori me madhe ishte ati kur i këshonim për gjytur peshkë. Përgatitja fillon të që të djelen para dite, ata kishin ditën e djelë, kishin ditë punë, kishin shfaqe, dhe hëna, o me motor, kam pasi motor të vogël, më falë, të trishikël, një IFA, kishin motor dhe këta aktorët e tjerë, shokët e vetë, pastaj u bë Viktor Gjoka me makinë, fishkëshin me makinë me Viktor Gjokën. Dhe bënin planet për peshkun. Planet për peshkun. Por pjesa më e bukur e gjojtisë peshkut të tij ishte tavolina. Ky dhe Prokop Mimo bënë se tavolina, si tavolina portative, po të lartë gati 1 metër e gjysmë nga
nga sipërfaqja e tokës, futeshin në ujë deri në pjesën e gjoksit në ujë dhe ata rrinin vetëm me këmbët varë në ujë, rrishin gjithë natën. Gjithë natën me këmbët në ujë për me gjithë peshë, për me kap dy peshë ose tre peshë, nëse kush rrente më tepër. Matëroqi kështu njëri, mashkulli kështu, më hodhi nga tavolina tjetri, rrena nga më çuditshmet. Edhe qeshni më të madhe për bullovë një veçin zërshin nga ato rrena gjithë shihet. Këtë kishin ishte relaksi tyra ajo ishte. Gjëtia peshë ishte relaksi. Ti nuk më lë rahat kërkun ky pulishti dreqit. Po mua mos më thanë që kur me emër po nuk e gjeta babushin sonte. Shko fli edhe man se babushi ka ardhur. Begjet, ti je? Unë jam unë. Po e di unë që do të vinte qiku e asante. Hajt natën e mirë pra. Natën e mirë. Natën e mirë. Ka vite që oborri i teatrit kombëtar nuk janë ndjen më hapat. As skena e vjetër e teatrit. Madje, u harua edhe filxhani i përhershëm i kafes me miqt. Shumë gjëra janë harruar, por batutat e ti, timbri i zërit, ngjyresa e ti, por edhe plastika e fytyrës, kanë mbetur në kujtesën e të gjithëve. Ai ishte unifikuar aq shumë me botën e personazheve të vet, të cilave u dha veçantinë, individualitetin e tij krijues, ashtu siç mori edhe përjetësinë prej tyre, duke krijuar kështu një vend tepër të veçantë në personazhet e skenës shqiptare ndër vite. Ndaj Ndrek Shkezi do të mbetet kurdoher aktori i madh i roleve të vegjël.